Amo ne vlasko kanë kanë me fuqse me kryu kanë. Shtena mësu, na i nashë që gjushta. Ajse, ajse! Gjuj, braj, gjuj! Po menej asë, po duke është të zyrtare. Pa jo, vala, që vi sigurim po mdokësh. Po shka jo artu? Ha, po, po haraj shumë. Ti më nësh, vesh mi morë këtë vëjqe. Qa shkipë? Dur të nashë njerë. E, thët, mishtina. Kuku, shabonem, kuku. Pesi ju mund me habu që të madame.